Virtuale si po pranëtari kryesisë. E bëjmë më mirë morëm i valle po nëse se kemi personale, të lutem. Do t'i them zotërisë që po heton spaku. Tash ti të mori Sali Berisha. Bëri ky që je. Çfarë respekti mund të kesh për tjerë ti kur s'ke respekt për Sali Berishën? Mos më tregom moment që ke. Po ti çfarë respekti mund të kesh? Jo, ke respekt Sali Berisha për Ilirbetën, për bllokun e Ilirbetës, suvranat katër vet. Shkoj Berisha, ju bënu pesë ushtarëve, me dhënë pavarësinë 15-0. Dhe u kthi prapë te vendi. Un kam respekt për gjithë policët më radhë. Dhe janë shumë më ndershëm se sa tjerë që çarkullojnë këtu për dalë. Janë njerëz të ndershëm, janë korrekt, punojnë dhe mbrojnë dhe jetën e ca njerëzve që se vjen. Po pra, garda republike si zbaton ligjin zotëri. Po çka garda të flet për gardën ti se di fare si funksionon garda sa të flet për gardën. Cilin ligj? Dhe cilin ligj? Në çfarë ligji funksionon garda? Shërbim informativ zotëri, nuk je ministri i brendshëm. Dhe do ta shohim kur të se ta një qeshtja sa po ka njësur, e të shkoj dhe në fund, Zoti Lutzim Basha ka thënë dhe t'i vina në dispozicion spakut, dhe pavarë që shdojnë këj polici i kamëzës, po t'i vjet atje dhe qkoj atje në burg, qeshtja të zbardët, qeshtja të zbardët, dhe kur të zbardët qeshtja, del motivacioni, njën ka motivacionet, që është palë në nga ta Sali Berisha, pengemi drejtsis, zotri, sepse ka penguar prokurorin e përgjithshme të zbatoj dhe policinë e shtetit të zbatoj urdhrat e kohës për arrestimin e gardistëve. Kthem le të kjo zotin Basha. Zotri, pra gjëse ka skaj faiku për të. Atë zotri, vetëm të lutem jo personale, ose vërteton, po nuk ka them, po ti ky vjen këtu, as nuk e ka iden fare se çfarë zotri është polici. Vërteton motivacionin, vërteton motivacionin, edhe më flet për sigurinë, e kupton ti ku ka rani veli. Ka shpallur në grata Sali Berisha. Am kupton, ç'a bisedë mund të bëj. Jashtër, që ka mbajtur shtetet bashkuara të Amerikës. Si janë ndasim për policin dhe familjes të mund ta pyesim. Pas luftës së dytë koma dhe sigurt të jetë. Mirë, është ka eksperiencë politike. Po ku zotri? Ka qenë deputet antar kryesi. Zotri, qendrimi më i ashpër që ka